Unë jem qaj, jem qaj, që i thujet i avokatit, edhe se zëtë në zdrume, jem qaj që kam për të bërë dhe vidje se ku janë, se ku pinë kafe, ku rinë gjithë, e kam për të i provë. Dakord. Qaj jem unë. Po qëfar më thot e ministri endit mrapa mu? Qëfar thot? Qëfar më thot drejtoj për gjithë mu mrapa? Ka rëndësi se qa të thonë as ministri endit as drejtoj për gjithë, më ti realizot të drejtën tënde, qa rëndësi e ka se qa thot as kush? Dhe, dhe qënë se Zoti Visha të ofroj mbrojtje, në momentin më të parë që të shofësh në qarkullim, në fushkruj personat e dyshuar, njoftosit Zoti Visha në telefon dhe do vipe vrap. Falë pak. A e diti se para një jave qëfar që alëm garë kështë pia mu nga i përstat? Jo, nuk e dim. Ka kërcnuar. Prej, po, nga thanë. I thuj që e të falë e jasharit, i thuj, do bëj burgun mrapa do më njofish. Kur që ka kërcnuar, keni emër? Në emër të kujtë konkretisht? Përparim Raja, Qaku, se e ka emër në Qak, që përparim. A që më ndjetër të duke di se e ka, pa unë e njofë për Qak. Këtë bëjnë pyetje procedurale, se është procedurale dhe më nga sërë e më mirë. Po, ka një pyetje, Zoti Çollaku për ishë kërë. Shkopat e vëzbollit që ne i pam në video për ngjarën që janë dhunuar pra vëllezit Maja, si klasifikohen proceduralisht si mjet? Dhe a kanë të drejt përveç të tjerës të dëmtuar, të lutem nuk po vetë kështu. Jo, zoti Visha, lëre ne me dimë ndihmën tuaj. Po nuk kanë shkollë sigurimi, ti bëj pyetje. S'ka marrë shkollë sigurimi. Bëj pyetje zonjës Imeraj. Po pyet zonjën. Të lutem zonja Imeraj. Zonja Imeraj. Ta përfundoj pyetjen se kam edhe një pyetje tjetër. Zonja Imeraj. Zonja Imeraj. Faleminderit për ignorancën tuaj. Atë. Zonja Imeraj, përveç kësaj. Ta dëgjojmë Basirin ka një pyetje për zonjën Imeraj. A ka të drejtë? Jo, mos kalojmë në të tilla fyre dhe etiketime. Jo, të lutem. Mund të rikthehemi. Ju tregon mendjen. Dëgjoj, nuk ka. Përveç kësaj. Ja të dëgjojmë zonjën Imeraj, të lutem të dëgjojmë zonjën Imeraj. Ne jemi tim. Ne do të pyetim. Po më mos të le të japësh përgjigje tash. Më jo, le të të japësh. Se ka mbaruar pyetjen së suaj. Atëherë, ta dëgjojmë edhe ne pyetjen e zotit Çollaku. Në rangun e dhënjes së një përgjigje për shkopat e bejsbollit, prokuroria ka analizuar, besoj, ato që quhen sende të gjetura në vendin e ngjarjes dhe që janë dhe shkopat e bejsbollit, dhe ka bërë kualifikimin nëse quhen apo hyn, plotësojnë kriteret për të quajtur armë të ftohta apo jo. Pa. Ne nuk kemi një konkludim të tillë akoma nga prokuroria që ta gjykojmë apo të paragjykojmë prokurorin se çfarë do bëjmë me një konkluzion të tillë. Pra nuk kemi një akt përfundimtar që prokuroria të ketë vendosur që shikoj, këta shkopat janë për qef, mund të mbahen me vete, mund të mbahen në xhep, apo ku diun se çfarë. Kemi vetëm një të dhënë zyrtare të deritanishme, se duhet i referohemi të dhënave zyrtare. Është shumë e sikletshme dhe shqetësuese ajo që prezanton i dëmtuari nëse gjithmonë vërtetohet. Pikërisht pra, se këtu dua të ndalem tani se s'mund ta kalojmë kaq lehtë atë që tha zoti Maja, që të dyshuarët e fisit Raja janë në qarkullim në fushkruj. Është shumë e pa pranueshme as për organet e hetimit, as për asnjë qytetar dhe aq më tepër edhe për as për gazetarët normalisht, që një disa individ të cilët janë në kërkim kanë dhe mundësin të bëjnë depresione. A ndodh kudo, nuk ndodh vetëm në fushkruj, nuk ndodh vetëm në Kruj, nuk ndodh në Tiranë, kudo ndodh. Megjithatë, ne shpresojmë që dhe zëri i tejquar nga zoti Maja në të emision të soshëm të gjej qasin e duhur. Atëherë nëse ministria e brendshme është duke na ndjekur, duhet të vjetë në lëvizje nëse e dëgjon këtë denoncim të zotit Maja. Përkatës te prokuroria e Tiranës dhe të bëjnë veprimet e duhura hetimore. Nuk është e nevojshme që ne ti marrim ato dhe të akuzojmë qoftë edhe për pretendimet e veta. Zotria është një person i dëmtuar, nuk ka patur asnjë lloj të drejtë askush ta dëmtonte, ai ka të drejtë të kërkojë të drejtën e tij, duke kërkuar kryerjen e veprimeve hetimore.